E qartë, mendon që se si do t'jetë qasja e administratës së re republikane ndaj faktorit shqiptar në rajon? Dhe më pas flasim konkretisht për Shqiprinë dhe për Kosovën, por është dhe Maqedonia e Veriut, janë shqiptarët në Malë të Zi, pra si e shikon qasjen e re amerikane ndaj faktorit shqiptar? Mendoj se në Ballkan, në përgjithësi, do ketë një vazhdimësi në raport me politikën, duke pasur si prioritet kryesor ruajtjen e sigurisë dhe stabilitetit, një politikë e cila për hir të së vërtetës ka qenë administratën e parë të zotit Trump, ka qenë në administratën Biden dhe nuk mendoj se do të ndryshojë. Ajo çfarë mund të përpiqet të shtyjë pak më përpara një administratë e re Trump është elementi ekonomik, bashkullimi ekonomik dhe ndoshta edhe rritja e investimeve amerikane në rajon, duke dashur të përzgjedhë këtë zonë si një zonë specifike për tërheqjen dhe kapacitetet investuese amerikane dhe duke dashur të largojë sa më shumë të mundur ato fuqi të cilat mund të kenë edhe synime malinje ndaj rajonit, fuqi të treta të cilat mund të kenë qëndrime jo në vi me synimet e rajonit për të integruar në Bashkimin Evropian dhe në strukturat euroatlantike. Mendoj se fakti që do të ketë në administratë, sikur se janë gjasat personat të cilët ka qenë këpshim rajonin, kanë një uritë të theuara për situatat dhe për dinamikat rajonale, është pozitive, do të japë një mundësi ndoshta që të kemi pak një ngritje të vëmendjes ndaj rajonit Ballkanit, por duke pranuar faktin që nuk është rajon prioritar, aq më shumë po kemi zhvillime në Europë, sikurse janë luftrat në lindjet e Europës me Ukrainë e Rusi, por edhe në lindjet mesme të cilat kanë një ndikim të drejtë për drejtë në kontekstin më të gjerë rajonal. Për sa i përket faktorit shqiptar, mendoj se është në një pozicion të mirë, jo vetëm për të vazhduar këtë lloj ndërveprimi me Shtetet e Bashkuara, që ka qenë konstruktiv, jo vetëm për Shqipërinë, por për faktorin shqiptar në përgjithësi, duke përfshirë edhe Kosovën dhe trevat e tjera shqiptare, por nga pikpamja tjetër Kosova ka nevojë, është një situatë pak më delikate, ka nevojë për një ndryshim qasje deri diku mendoj dhe një lloj kalibrimi më të mirë mesazhit dhe bashkëpunimit me Shtetet e Bashkuara në mënyrë që të ketë një marrëdhënie konstruktive dhe një marrëdhënie që të çojë në arritje atyre objektivave afatgjata, sikurse janë përmbyllja e dialogut me Serbinë në radhë të parë dhe pastaj integrimin në Komunitetin Euroatlantik. Dakord, por ndoshta një afrim me Rusinë, dëshira ndoshta e Trumpit për të ulur tensionet me Vladimir Putin, mendon që mundet për një deduksion logjik të sjellë një zbutje të raportit me Serbinë dhe Kosovën e vendos ndoshta në një situatë jo të favorshme? Po, në radhë të parë, mendoj se është e vështirë që të ndodhë një zbutje e marrëdhënie me Rusinë, pavarësisht dëshirës së zotit Trump, është një strategji të cilën na e provoi dhe mandat me ditë parë, kur kishte një situatë mjaft më të çfirë dhe mjaft më pozitive në raport me Rusinë, për shkak se nuk ishte ende një luftë kaq aktive, sikurse është sot. Rusia kishte filluar agresionin ndaj Ukrainës në 2014, por zoti Trump zgjodhi një qasje pak më pajtuese dhe dialoguese me zotin Putin, por dhe administrata e tij me administratën e Kremlinit. Dhe fakti që nuk patëm ecje përpara në atë moment kur ekzistonin dhe konditat më të mira, mendoj se nuk do të ketë mundësi tani, kur kemi një qasje shumë ballafaqëse ndër dy fuqive. Rusia ka një ndërvarësi tashmë të madhe me Kinën, edhe përpjekja dhe strategjia fatgjatë për ta shkëputur Rusinë nga Kina, jo vetëm që nuk ka qenë efektive, por ka pasur efekt në kundër dhe ka çuar Rusinë gjithmonë më afër Kinës. Kështu që mendoj se në kontekstin e gjerë të gjërave, nuk do të ketë dot mundësi të ndodhë një parafrim i tillë i Shtetit Bashkuar me Rusinë, pavarësisht vullnetit ose dëshirës së mirë që mund të ketë zoti Trump. Është një kontekst më i gjerë gjeopolitik nga i cili nuk do mund të shkëputet dot. E qartë, mirë, unë të falenderoj, Akri, për të gjitha informacionet që solle në studion tonë. Isha në këtë lidhje të drejtë për drejtë me ekspertin e politikës së jashtme Akri Çipa në këtë lidhje nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës.